Ne do të kemi një komunikim të drejt për drejt me Linda Kalemin, ajo është atje, do të flasim pak me Lindën për sa i përket edhe ndihmave humanitare që shqiptarët janë duke dërguar apo janë duke ofruar pikërisht në Turqi. Zonja Kalemi, mirëmëngjes, faleminderit për të komunikim të drejt për drejt. Fillimisht, a jeni mirë me shëndet? Me shëndetje e mirë, sepse jemi 1000 kilometra larg situatës që po jeton sot Turqia dhe Siria. Por vetëm një gjë desha t'ju kujtoj se ne kemi provuar këtë tërmet në 99-ën me këtë madhësi. Ishte shumë pranë Stambollit, por ishte fat, ishte kovere, se unë kam fjetur jashtë 3-4 javë, gjithë Stambollit kemi fjetur jashtë në përparqe në këtë tërmet që ndodhe në 99-ën. Ky u bë një shkak pastaj që gjithë populli turk nëpërmjet informacioneve që i jepte shteti dhe vendori, në një farë mënyre u informuan, u trajnuan në një farë mënyre se si duhet të marrin masa herë tjera, vazhdimisht marrim informacione për çdo situatë që është fatkeqësi natyrore apo në një situatë që pritet nga bora, tërmeti parashikohet, është dhënë që atëherë që në 99-ën nga specialistët, nga ekspertët, vazhdimisht në televizion dëgjojnë programe që duhet përgatitet Stambolli përsëri për një tërmet të ardhshëm që mund të ndodhi brenda këtyre 20 viteve. Dhe ky afat u plotësua, se jemi në 2023-in. Ky tërmet që ndodhi dje është paralajmëruar nga profesor dhe sismolog. Këtë e dëgjova dje pra në një program i cili theksonte dhe thonte që ne unë kam kaq kohë që unë me kolegët e mi që themi është afat. Pra është plotësuar afati kohor që në këtë zonë do të pritet një tërmet i madh. Merrni masat, biles kanë, ka dhe një gjë. Unë para pak minutash isha live në një program tjetër edhe më bëri përshtypje një njeri nderuar, joni sismolog, që insistonte dhe thotë tërmeti nuk parashikohet. Sigurisht që nuk parashikohet për ekipet apo për specialistë që studiojnë në kushtet të tjera të ndryshme, por të parashikosh afatin kohor, do thot, të kesh anë teknike si që kanë këtu, që në bas tërmetit të 99-ës erdhën janë akoma këto nëndecet, që janë është franceze dhe është ekip amerikano-francez, studiojnë dhe kanë palar edhe në lajmëruan për këtë situatë, që do të ndodhë këtë tërmet në këta afat kohor dhe njerëzit, pastaj specialistë planifikojnë dhe afatet kohor, e thonë, ja, kjo periud 20 vjeqare përplëcojt dal nga dal, po ngushtojt. Përveç kësaj, ata studiojnë dhe na sugjerojnë dhe na tregojnë edhe se si zjen nëndet toka, se si zjen, se qëfar situate, qëfar ngarkese, energjie ka. Ato kanë parametra, kanë materiale që i masin, kanë parametra që i studiojnë dhe historikun e tërmeteve në këto zona, shikojnë edhe situatë. Ndoshta zonjën Kalemi për ta gjetur eksaktësisht, ndoshta shkenca nuk e ka gjetur, por një parashikim i cili ka çuditur shkencëtarët ka qenë ai Frank Hugerbich, një shkencëtar holandez i cili ka qenë më eksakt nga të gjithë, duke parashikuar në datën 3 shkurt se pas disa ditësh do të ketë një tërmet të përmasave katastrofale në Turqi dhe ka gjetur dhe rajonin pak a shumë të Turqis Gaziantepin që do prekej, ndoshta jo eksaktësisht, por e ka parashikuar se ku aktiviteti sismik dhe lëvizja tektonike është më e madhe dhe pritet të jetë më e madhe. Po, sigurisht edhe kjo është e njëjta, përderisa ndodhi. Ky që unë dëgjova, profesori dje, është një nga këta. Unë nuk i kam rastisur të gjithë këto informacione që tha dhe ju, por ai ka thotë ka mbi një vit, dy vjet që unë them kujdes se po vjen, po afrohet koha që do të ndodhi një tërmet shumë e madh dhe ky ndodhi. Prandaj sigurisht mendimet edhe studimet janë të ndryshme. Kto varen nga kapacitetet që janë, nga materialet, nga mundësitë, nga teknika që studiohet e tjera tjera. Unë nuk dua të hyj në këtë temë se nuk jam ekspert, por nuk më pëlqejnë deklaratat tila nga vetë ekspertët, kur nuk kanë vetë mundësin të studiojnë, se nuk kanë dhe mundësin teknike, ekonomike, e tjera, tjera. Zonja Kalemi, duke qenë që ju e keni kaluar këtë gjë në vitin 1999, ashtu sikur se dhe e përmendët, cilat ishin mënyrat e menaxhimit të kësaj situatet të rëndë? Ndoshta ato duhet të ripërsëriten për ta menaxhuar sërish situatën?
Jo, ka një gjë të mirë dhe kjo, këtë vetëm ne ndjejmë që jetojmë në Turqi. I gjithë Stambolli fjeti jashtë, në përlulishte, në përparqe, ishte muaj i gusht dhe atë natë unë kam patur ditëlindjen, prandaj nuk e harroj kur, por mbas kësaj kohe u bë një sensibilizim automatikisht shumë i madh në Turqi. Çfarë ndodhi? Kjo zgjoi tërë edhe shtetin edhe të gjithë autoritetet e Turqisë për të ndihmuar popullin, për të informuar dhe kulturuar, pra një lloj trajnimi qoftë social për të kulturuar. Çfarë ishte kjo? E para filluan njërë dhe gjitha programe televizive, ju dha një fasho, pra një mundësi që t'japin këto demot që janë si tip informacioni demo të vogla, po, udhëzues, se ishin të detyruar ta ipni, se si të ruajmë nga tërmeti. E para ruajtja nga tërmeti është se këto tërmete, këtu, në të gjitha debate që bëhen, konkludohen vetëm në një pikë. Është dora njeriut. Nuk ishte natyra që vrau, por është dora njeriut. Biles kanë filluar dhe teknikët të flasin edhe arsye pse ndodhi, sepse tregon një pallat që qëndron dhe rreth e tij janë 3-4 pallate që janë shëmbur deri në tokë. Pra përdesa njëri qëndron, kjo tregon që këtu ka abuzime në ndërtim që në ndërtim. Është kjo gjendje aktuale edhe në Gaziantep, pra 3 pallate që dëmtohen dhe një qëndron? Patjetër, ja shikojeni, ju keni vetë. Sepse kemi parë që janë rrafsh me tokën shumica për tyre. Jo, jo. Jo, sikur një të qëndrojë, sikur dy të qëndrojnë. Hulumtoni mirë, pra shikoni mirë se i keni në internet gjitha dhe video që qarkullojnë, njëri ra, edhe këto video të fundi që janë bërë shumë virale, a i bie, njëri që është në gjitur me 2-3 tjerët janë në këmë, a i në mes u shumë komplet, në mes. Njëzit janë midis 3-4 palateve që janë akoma të lartë dhe po nëzirin gërma, pra po hapin gërmave dhe ti që është poshtë. Unë do t'jap informacione më të rëndësishme se këto janë dhe relative. Jo relative, po janë gjëra që duke, në çdo kush mund t'i shikoj dhe mund t'i klikoj. Sot shteti turk, pra qeveria turke, ka dhënë një javë, pra javë zije, për shtetin turk, pra për popullin turk, dhe këtu desha të ngushëlloj dhe popullin turk, dhe të gjithë popujt që kanë pësuar dëme, pra që kanë fatkesira të tila. Ky është krim njerëzor, sepse përdesa në shtetet e zhvilluara nuk ndodhë kaq shumë dëme, për masa kaq të mëdha, që fillon, si shta dhe ju për para, që ta vazhdoj, që nga ndërtimi i cilësor, që nga personat që duhet të zjedhin zonat më të mira, ku të banojnë nëse kanë mundësi, sigurisht, nëse kanë mundësi të evitojnë këto zonat, sepse çdo kush në Turqi ka hartën, një shkryar mundësia që të futet online dhe qikoj hartën se ku është zona e Shile, ku është e Kuqja, ku është e Verdha, dhe kjo është të pak të një mundësi, i jep mundësin që kush do të zjedhi, mund të zjedhi zonën që është më e sigurt. Tjetra, i jep informacion shumë të shpeshte ka dhënë, se si ne duhet të ruhemi në momentet e tërmetit. Sepse njeriu për 30 sekonda nuk keq bën, vetëm kati parë mund të dalim me vrap. Edhe në 4 të mëngjesit apo në 2 të natës, si ndodhi i 99-ës. Ajo që theksojnë këtu në Turqi dhe është në gjithë, është në gjithë botën, është triangulo. Pra është tre këndë. Dhe ata që po dalin nga sot nga gërmadat, janë ata që i ka ruajtur tre këndshi. Tre këndshi çfarë është? Është kur bie blok mbi blok dhe ti mbetesh në hapësirën. Ky është një faç. Ky është një fat. Por atë që çka mund të realizojë njeriu është kjo. Tre këndshi ndodhet në objektet që janë solide në shtëpinë tonë. Nuk janë këndë të tavolinës, që ne gjithmonë themi futu poshtë tavolinës. Katër këmbët e holla prej drase, prej drurit tavolinës ose prej alumini nuk mbajnë dot një tra. Edhe është në mes të tre. Tre këndshi është e keni triangulo, e keni në anglisht, e keni informacione shumë të bukura, shumë të sakta dhe qarta. Tre këndshi është ky. Unë për arsye teknike nuk lëvizot nga vendi, por në qoftë se ky është këmba e koltukut, atëherë në qoftë se trau do të bjerë këtu, se trau nuk është kaq. Është pak ajo bloku është i madh. Në qoftë se bie në këtë hapësirën që krijohet, tre këndshin që krijohet nga betoni dhe nga këmba e divanit, atëherë në këtë hapësirë, po të strehosh aty ti je ngjitur në këtë hapësirë, brenda tre këndshit nuk ka shansi që të goditesh. Pra, edhe sikur të goditesh, ke shanse për të shpëtuar. Një këshillë shumë e mirë nga zonja Kalemi, ndoshta për t'ju pyetur triangulo. Okej, ndoshta për t'ju pyetur zonja Kalemi, a ka pasur sensibilizim të komunitetit shqiptar në Turqi për të ardhur në ndihmë personave të prekur nga tërmeti në Gaziantep? Po, unë sot, sepse sot u dha informacioni zyrtar nga konsulata shqiptare, treguan fotot ku ishte sensibilizuar
pjesëmarrës nga Kosova dhe nga Shqipëria, ishin organizuar dhe ishin duke bërë atë takimin zyrtar, momentin që do të para se të niseshin për në ndihmë. Ka ndihma dhe nga shumë shtete tjera, sepse dëgjoj, do më thënë, ledzoj kam titrat vazhdimisht janë edhe në lëvizje. Ajo që është, pra, është alarm, shteti turk, pra ministri Soylu, ministri mbrojtjes, bëri pra një informacion që jemi nivelli 4, ky rast është nivelli 4, ku përfshin dhe ndihmat nga jashtë. Por unë ajo që shikoj, këtu shikoj një mobilizim të jashtëzakonshëm të shtetit turk. Avionët po lëvizin nga Stambolli në zonat, sepse spitalet aty janë të rënuar. Po lëvizin, pra të gjithë mjekët janë mbi 3000 mjek që kanë shkuar vullnetarisht për të ndihmuar, dhe për të gjithë ata që ndihmojnë, qoftë mjek apo për të gjithë profesionet, apo çdo kush që do të shkojë të ndihmojë atje, i ka dhënë një mundësi që ditët që do të mungojë në punë të quhet ditë zyrtare, pra pushim zyrtar. Jep edhe këtë mundësinë. Janë mbi 46.000 çadra që janë shpërndarë nga vetë shteti turk, sepse ushtria është e madhe, është mobilizuar. Shteti ka mundësi nëpër stadiume, nëpër shkolla, nëpër qendra të mëdha të strehoj. Nëpërmjet vaporeve nga Iskenderium, që është një zonë detare aty, po i transportojnë me vapora. Pra është mobilizuar edhe thjesht populli në mënyrë humane, edhe si autoritete. Mesazhet janë të vazhdueshme që na dërgojnë neve, edhe nga bashkia, edhe nga institucionet shtetërore, që ata që duan të ndihmojnë duhet të adresohen në këtë adresë pika ose ata që kërkojnë, që kanë nevojë për sensibilizim të qytetarëve për të ardhur në ndihmë të gjithëve. Fatmirësisht është infrastruktura shtetërore për të ardhur në ndihmë është i koordinuar në mënyrë perfekte. Banorëve të dëmtuar, fatmirësisht për banorët e prekur, të paktën kanë infrastrukturën e duhur për të ardhur në ndihmë institucionet, por edhe solidaritetin e gjithë turqëve të tjerë. Zonja Kalemi, ne ju falenderojmë shumë për gjithë informacionet që na dhatë dhe për kohën që na dedikuat. Shpresojmë të jeni e sigurt dhe mirë dhe ju urojmë një ditë të mbar. Faleminderit për ftesën.